Albania. It's time to wake up and have a laugh. Wake up and have a laugh with Blendi and the crew on the morning show on Club FM and Club TV. Okej, okay, kthehemi në klubin e mëqyesit, mirë se keni ardhur që gjithë miqdashur. Është koha tani për të zgjuar nga Jeri këtë historinë interesante që ka jo. Jeri. Dhe ka ndodhur në Itali, emrat nuk bëhen të ditur Blendi, sepse është mbajtur sekret, por çfarë ndodhur është që emra Jeri, emra. Nuk ka emra, por ne mund t'i vendosim vetë emrat. Okej, hajde fillojmë. Atëre, në histori përfshihet Altini një grua, quhet Gina. Bashkëshorti i saj. Është gjithë italianët tona Gina quhen. Ëh, tjetër. Bashkëshorti i saj. Quhet Mario. Dimitri. Gina dhe Mario. Dimitri, jo, se okay, Mario. Është në Itali, në Ukrainë. Dhe tjetër personazh kryesor është edhe i dashur i Xhinës. Okej, okay, atëherë një sekond, kemi Xhina, Mario dhe duhet të edhe i dashur. Si vole, ky është Samantha. Atëherë një sekond, ky është Don Juani në këtë histori. Duhet të kemi një emër me pesh për këtë. Romeo ndoshta. Romeo. Nëse do të ndodh diçka, ju më vdekni. Çfarë quajmë këtë nëna? Gani? Gani. Gani, pse jo? Gani është emigrant si ta. Ja, Gani në kërë. Pra Gina, Mario, Ganiu. Dhe Ganiu. Oke. Qasë zinë të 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 Mario i është dashur të larguhet nga apartamenti dhe të lëjë gruan e tij për të shkuar Gina për punë në një qytet tjetër të Italisë. Se ne va. E quando Mario se ne va. Çfarë ndodh është që duke qenë e lirë Gina mendon që të marrë në shtëpinë e saj Ganiun. Duke qenë që burri nuk është do të kthejë atë mbrëmje. Po sigurisht burri s'është. Patjetër karrija bosh atje, pse të haj vetëm Gina. Dhe kështu Ganiu ka pranuar ftesën e Ginas dhe ka qëndruar në apartamentin e saj. Ndërkohë kur shkon ora 2 e mëngjesit, dëgjohet një trokitur në derë. Një sekondë tash. Dëgjohet pse në 2 të mëngjesit? Në 2 të mëngjesit. Vazhdon historia? Vazhdon historia. Ganiu qëndroi aty. Qëndroi aty. Isha okay, se Ganiu marrë vesh nuk është, nuk ka lidhje me emigrantët shqiptar thonë ata, mos e ngatroni historinë se do të keq kuptohet. Ganiu kishte kërkuar që azil se rritë gruaja në Shqipëri? Jo, akoma, nuk diet kjo. Atë Ganiu nuk, jo, nuk është emigrant shqiptar, më thotë më një herë Ganiu. Kështu që Ganiu do ta bëjmë Adriano. Adriano ose Giuseppe. Giuseppe është me G. Gina dhe Giuseppe ishin në krahatë më kre, në krenatin bashkëshortar. Gina dhe Giuseppe duket më shumë si Cornuto, unë them Giuseppe tjetë burri, burri po. Edhe Mario tjetë dashnori. Tjetë dashnori. Oke, okay, atëherë, një sekundë, edhe një tjetë. Okay. Iku Giuseppe. Iku Giuseppe, se që kishtë punë. Gina, dhe Gina tani është me Mario. Gina, unë sot nuk do të vinë në shpem. I ta Giuseppe, ja, gruas. Po, dhe këtu jemi okej. Tani Gina, Gina, soli, Mario. Mario. Po. Dhe vazhduan luajtën, të shëndrojnë bashkë gjithë kohës. Luajtën PlayStation. Luajtën mos unë dhe, po. Nintendo, Mario dhe Luigi. Dërgo në orën 2 të mëngjesit, troke dera. Okej, okay, troke dera. Vësë atë dera pas në këta jeni, si sekund? Deri italiane, a unë them, a i ka nevoj për të shtënguar me ndeshat. Në këta dhe dyta mos t'i bira i shfor. Plus që është liruar edhe poshtë. Kjo dhe, t'i gjo. Dhe kuptam, ka një lëtundje. Gina fillon ulëret ua burri. Ua burri. Ua burri. Është ngritur nga krevati. Ma ke di Gina. Ua! È arrivato il mio marito. È arrivato il mio marito. Shumë gjatë po nesër. Ma ke di Gina. Je, vjen se ma ke di Gina thoshte Mario. Mario, ma ke di Gina. Apri. Çfarë ndodh është që Gina ka hapur derën. Apri ke fa freddo. Ka hapur derën dhe burri është fajshur papritmazi. Në orën 2 të mëngjesit duke thënë që kanë probleme me stomakun dhe më është dashur që të kthehesha më herët. Ndërkohë që Mario është fshehur poshtë krevatit pa rroba. Sigurisht, e kemi parë këtë film. Tani ndërkohë që Gina ishte duke mos e lejuar që bashkëshorti të hynte në dhomën e gjumit, Mario i kapur nga paniku merr policin telefon. E i tregon hallin që kishte dhe i kërkon ndihmë policisë duke thënë që Mario nga poshtë krevatit merr të policin. Jam këtu, sot e gleto. Dhe më ka kapur, domethënë, u kapa matë. Dhe ideja është që mos të kem ndonjë problem që ndoshta se mos vritemi këtu. Vritemi këtu e bëhet në katrahur. Ju lutem, unë kërkoj ndihmën tuaj dhe në të vërtetë policia ka ardhur. Ka policia aty, ne kemi atë derën. Kemi. Dhe mendoj që është Karabinieri. Diku 2 e ca e mëngjesit dhe policia tashmë kemi ardhur për dashurinë e gruas tuaj. Jo, ka marrë çiftin të martuarit, domethënë, dhe i ka thënë që duhet të vini dhe të shikoni nëse është makina juaj apo jo, sepse kanë tentuar. Policia. Ka gënjur policia. Kanë tentuar që të vjedhin makinën tuaj dhe ka pusur disa dëmtime. Që ju duhet të vini dhe të identifikoni nëse është makina juaj apo jo. Ne zonën këtë tjetër këtu në shtollën me batanie edhe nga kapi 2. Ndërkohë që Mario ja hodhi pajshë. A çfarë italiane? A çfarë italiane?
tani ka marr policin ta nxjerrin nga shtëpia e dashnorit, më falni, dashnores po. Dashnores. Wow. Mm. Por ja ka dalë mbajtja që largohet pas asnjë lloj problemi nga shtëpia. Po pëlqen vetëm për një gjë, policia italiane është shumë mirëkuptuese. Tani vërtet vërtet ne po bëjmë një mision kundër dhunës, dhunës në gruas, po kjo grua në fakt e meriton tani një dask. E, po situata mund ndosë edhe ndryshe që ndoshta nuk do hante vetëm një dackë. Ajo, ajo duket që ha dru, jo nga një burë, për nga dy. Një farsoj.